krimi po vlonë, ndërsa qytetarët janë totalisht të pasigurt nga shteti. Ata madje thonë se ka ardhur koha që sigurin për vete dhe për familjarët e tyre ta marrin vet në dorë. I gjithë ky mlefi qytetarve dhe gjithë kjo pasiguri rritet edhe më shumë pas rastit të 14 vjeçares Vanja Gjurçevska, e cila u gjetë pa jetë një javë pas zhdukjes. Familjarët dhe të afërmi qëndruan në ankth dhe në shpresë se ajo do kthehe e gjallë, por policia do shtoi. Derisa kriminelve ju deshtën vetëm disa sekonda për ta grabitur dhe ta vrar, policisë ju desht një javë kohë që ta gjejnë më në fund të vdekur. Po ashtu gjet edhe një trup i pajet i 74 vjeçarit nga Velesi, i cili dyshohet se është vrar nga grupi i njëjtë kriminal, i cili në Shkup vepron për një kohë më gjatë. Kjo e nxjerr në pa të vërtetën se Maqedonia e Veriut është shëndruar në fush krimi dhe në fole të kriminelve, të cilët zhvasin, grabisin dhe vrasin qytetarët, por pasurojnë pushtetarët. Vetëm në muajt e fundit kishim disa herë gjuajtje dhe plagosje në vende publike dhe në qendra tregtare. Droga qarkullon në çdo lokal dhe nëpër shkolla të mesme, ndërsa numri kriminelve vazhdimisht po rritet. Nga ana tjetër, ndëshkimi dhe përgjegjësia për ta nuk ekziston. Është më së qartë se nëse funksionarë të pushtetit e sidomos ata të policisë nuk do të bashkëpunonin me kriminalët, krimi nuk do t'i arrinte këto përmasa. Andaj skandalet dhe krimet që shfaqen çdo ditë vetëm heshten dhe neglizhohen po ashtu nga pushteti, duke filluar prej tek kryeministri, te ministri i brendshëm e deri tek funksionari më i vogël. Pas gjithë kësaj, nëse ministri Oliver Spasovski, zëvendës ministri Nazim Bushi, kanë vetëm pak ndërgjegje dhe pak moral, atëherë duhet urgjentisht të japin dorëheqje. Në të kundërtën, jemi të sigurt se krimi do të rritet. Pasiguria e qytetarëve do të jetë edhe më e madhe, ndërsa vendi rrezikon të kalojë në anarki, ku çdo qytetar vet do të kujdeset për sigurinë e tij dhe të fëmijëve të tij.